Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka ngritur strukturën e posaçme për regjistrimin, administrimin dhe përpunimin e formularit të vedeklarimit dhe ka pranuar depozitimin e 1828 formulareve nga 1836 funksionarë që kanë detyrimin sipas këtij ligji që deri në datën 4 maj, e cila ishte edhe data e fundit për pranimin e këtyre formularëve. 53 këshilltarë bashkiak nuk kanë bërë deklarimin brenda afatit ligjor. Emrat e tyre do t'i përcjellën Komisioni Qendror të Zgjedhjeve me propozimin për kryerjen e procedurave për heqjen e mandatit të tyre. Struktura e posaçme tashmë në zbatim të ligjit për dekriminalizimin ka nisur verifikimin e të dhënave në formularet e vetëdeklarimit, ku përfshihet dhe verifikimi të dhënave në formularin e vetëdeklarimit të Zotit Elvis Roshi. Çdo rezultat i verifikimit nga struktura e posaçme do t'i relatohet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili ka kompetencën e vendimarrjes zbatim të dispozitave të ligjit për dekriminalizimin. Ju faleminderit.